Gjyriako, pse është krenari të jesh nga përmeti, ma përshkruaj apo ma thuaj shkurt me një fjali? Pse është kaq krenari të thuash jam përmetar, jam nga përmeti? Përmetar shquen si njerës të urt, njerës të qetë dhe të dashur me njeri tjetrin. Zoti Niko. Përmetit në vetë vete ka një sërë gjërash me të cilat evidentohet dhe qëndron edhe në listën e atyre qyteteve më të veçanta për rirë të traditave në fushën e kulturës, në fushën e ati iluminizmi që ka dhe në kombit. Dhe nuk është vetëm ajo plejadë e Rilindës, po edhe shumë brezë atyre që ka nërë gjirë në tytë tona, se juve dhe thatë për Frashëllindë, po pas Frashëllindëve është Nonda Bulka, janë të rinjë, është Bardi Londua, është Vasua. Një plejadë të është skulptorësh, ka Odise Paskali e Merath. Edhe në fushën e artit figurativ të skulpturës, në skulptorët dhe në sikun të Odise, dhe një kosi që dhe këta kanë dhënë kontributet veçanda për përmetin. Sikun nëse folet për Laverin, po kjo këngë në vetë vete është identifikuar në te për Laverin dhe aji ka sa mendime dhe veta që thoshtë se kuru u këndua kjo këngë e Merath. E cila është një pyetje retorike që vazhdon të qëndrojë edhe sot dhe për të treguar të tjerëve se ujët vazhdon të rrjedhë. Dhe jo më kotë në hyrje të qytetit, sa po ka lënë atë urrën e gurtit tani është zbukuruar shumë mirë, është një janë ato çezmat karakteristike. Bucelat e famshme të përmetit. Edhe që rrjedhin, që presupozojnë të sjellin ujë domethënë që nga mali dhe mbeli të zbresin dhe gjerë aty dhe u thon të tjerëve të freskohen edhe të mirë se erdhët në qytet. Ne përmetarët nuk është se kemi në një opinion të mirë për veten. Në kuptimin që themi që jemi të veçantë. Nuk paramburemi shumë. Jo, nuk kemi mendim të mirë për veten, por konstatojmë me kënaqësi që kur kontaktojmë me qytetarë të tjerë të Shqipërisë, na vënë disa gjëra të cilat në sytë e tyre ne na bëjnë të veçantë. Gjithmonë kur thua jam nga përmeti ndryshon çerja e atij që ke përballë. Pra dëshiroj të them që ky emër i mirë i përmetarëve nuk i përket një personi të vetëm, po ashtu siç e tha Niko, çfarë ti bësh që për shembull përmeti ka shkrimtar të shquar, përmeti ka filozof të shquar, përmeti ka dy kryeministra, përmeti ka muzikant të shquar, përmeti ka edhe njerëzit e thjeshtë, ka një lloj madhështie në vetvete dhe ka mbindje që gjitha këto copa mozaikësh krijojnë atë portretin e madh përmetarit që të tjerët na i vënë në dukje. Ne në pikpamje të vlerësimit barazohemi apo jo, Çako, me të gjithë qytetarët e tjerë të Shqipërisë, qofshin nga jugu apo nga veri.